Qetsori bisedon me Luizin dhe tregon që ai është I friksuar ndaj Efit. Luiz dëgjoi me vëmendje atë që Qetsori kishte për të thënë për Efin. E dinte që Efi ishte një konkurrente e fortë, por nuk e priste që Qetsori të kishte frikë prej saj. Luizi u mendua për një moment dhe më pas ju përgjigj Qetsorit, e kuptoj frikën tuaj, por duhet të kujtojmë se jemi të gjithë konkurrentë këtu. Nuk mund të lejojmë që frika të na ndalojë të japim maksimumin në çdo sfidë, Qetsori tundi kokën në shenjë dakordësie, por dukej ende I shqetësuar. Luiz vazhdoi, nëse Efi fiton shfaqjen, atëherë duhet të pranojmë që ajo e meritonte. Nuk mund të lejojmë që frika e humbjes të na ndalojë të japim më të mirën. Qetsori dëgjoi fjalët e Luizit dhe u ndje pak më mirë. Ai e dinte që Luiz kishte të drejtë dhe se ata nuk mund të linin frikën e tyre t'i kontrollonte. Ai vendosi të fokusohej në lojën e tij dhe të jepte më të mirën në çdo sfidë, pavarësisht se kush ishte konkurrenca e tij.